kam qenë në studio kolege në Ola Xhama. Ola Mirdia, mirë se erdhe. Faleminderit për ftesën. Si e pat reagimin e guvernatorit? Ai foli për rreth 15.000 klientë prekur dhe 85 ankesa nga klientët, ndërkohë media është raportuar një numër shumë herë më i madh. Cilat janë përmasat reale të këtij skandali? Dhe është përpjekur guvernatori të fshehet diçka apo shifrat janë konkrete? Sa i takon numrit të prekurve, të dhënat zyrtare të vetme që kemi nga një konstatim i raportit të Ministrisë së Drejtësisë në shifrën 17.000, ndërkohë që të dhënat e tjera tërthorta, të dhëna nga media, nëse janë procedura abuzive apo jo, duhet i takoj raporteve të ekzaminimeve që ka ushtruar gjatë viteve, së fundi e në fund të vitit 2023 që në shkurt 2024, pra të këtij viti mori dhe vendimin për pezullimin e të dyja licencave të subjektit MCA, Banka e Shqipërisë, të cilat besoj se duhet t'ja vej në dispozicion si publikut, ashtu edhe Komisionit Ekonomis, që është Komisioni Përgjegjës se ku raporton, apo edhe organeve të prokuroris, pasi Prokuroria e Tiranës ka administruar vetëm një kopje të raportit e ekzaminimit të vitit 2020 dhe jo të dy ekzaminimeve të tjera, një të pjesë shumë që ka qënë vitin 2022 dhe një tjetër në fundin e vitit 2023. Se i takon pyetjes se si më duken komentet e guvernatorit, do doja më shumë të bëja një koment lidhur me pyetjet që i bën deputetët e antarë të Komisionit e Ekonomisë. Pika e parë, që ishte dhe disa minuta më parë që kryetari i Komisionit e Ekonomisë konstatoi, ishte një fushat dezinformimi nga mediat lidhur me çështjen e mikrokredive. Nuk mundet dot që një deputet të flasë për dezinformim nga mediat, kur mediat mbështeten në fakte konkrete dhe në materiale, sidomos të dosjeve hetimore që ka bërë Prokuroria e Tiranës, reforma në drejtësi dhe drejtësia e re që ka votuar vetë Zoti Shalsi dhe një çështje e cila sot është duke ka shkuar si procedim penal me firmën e drejtuesit të prokurorisë së Tiranës pranë prokurorisë së posaçme. Pra, është një çështje që po hetohet nga drejtësia dhe asnjë koment lidhur me raportimet se çfarë bën drejtësia janë dezinformim apo jo, nuk duhet ta bëj këtë një deputet, nëse ai ka vendosur të mos shprehet mbi çështjet e drejtësisë. Nëse ai ka vendosur që të shprehet për çështjet e drejtësisë, duhet të shprehet për gjitha çështjet e drejtësisë. Kjo është pika e parë. Pika e dytë, pyetjet që u bën nga deputetët antarë të Komisionit të Ekonomisë, sidomos për ata të opozitës, një pjesë ishin të heshtur, nuk bën pyetje, një pjesë bën pyetje të thjeshta për gjërat të cilat janë sqaruar edhe gjatë konferencës për shtyp që pati një javë më parë guvernatori i Bankës së Shqipërisë, ndërkohë që pozicioni që mbajtën deputetët socialistë ishte pozicioni i mbrojtjes së punës që ka bërë Banka e Shqipërisë në këtë çështje. I vetmi që pati pyetje kritike ishte deputeti Agron Shehaj, i cili u tentua për shkak të pyetjeve që të përjashtojë nga seanca e Komisionit të Ekonomisë. Ka për ta kuptuar, ka pasur një skenar brenda gjithë çfarë ndodhi në komision? Unë nuk e di nëse ka patur apo jo skenar, se nuk mundem dot të abuzoj, unë po komentoj pyetjet që bën deputetët. Dhe asnjë nuk kap të thelbin. Cilat do të ishin pyetjet. Pyetja e parë është përgjigja që dha guvernatori i Bankës së Shqipërisë, i cili tha se subjekti MCA ka qenë i lejuar edhe para vitit 2015 që të blerë kredi. Jo, ai ka qenë subjekti licencuar për mikrokredi. Licenca për mikrokredi e përcakton qartë që jep vetëm kredi. Nuk mundesh të futesh edhe në sektorin e ndërtimit, edhe në sektorin e tregtisë, edhe në sektorin e industrisë dhe në sektor të tjerë, kur ke licencë për kredit. Je vetëm kredi dhe raporton për këto. Kjo është e para. Kur kishte licencë vetëm për kredi, janë blerë dy portofole, një nga Banka Prokredit, një nga Vision Fund, dhe pas janë blerë këto portofole kredish, atëherë Banka e Shqipërisë ka ndryshuar rregulloren ku ka lejuar që institucionet financiare mund të blejnë kredi. Kjo është pika e parë që nuk u konstatua. Pjesa tjetër që preku pak deputeti Agron Shehaj ishte niveli i vlerësimit pas ekzaminimit të raportit të Bankës së Shqipërisë për subjektin MCA. Niveli i riskut ishte 4, i rrezikshëm në të 4 komponentët. Pra, nëse unë kontrolloj një subjekt që të marrë masën ekstreme, më duhet që të gjej shkelje ekstreme. Atëherë, të 4 shtyllat kryesore janë gjetur shkelje ekstreme. Atëherë, pse duhet të toleruar dhe duhet lënë rekomandime?
Pisa tjetër ishte luajtja me fjalin ka apo jo mashtrim financiar duke e quar topi në derën e prokurorisë përgjithshme, e cila për kalzimin e shkurtit të vitit 2020 që ka bërë Ministria e Drejtësisë, e ka mbajtur çështjen, njëherë ka kaluar në SPAK për mos kompetencë, pastaj SPAK-u e ka rikthyer çështjen te prokuroria e përgjithshme dhe është një dosje e cila ka 4 vjet që ri në zyrat e prokurorisë përgjithshme, ndërkohë që ajo që dërgoi prokuroria e Tiranës është një hetim tjetër bazuar në kallëzime të tjera të bërë nga disa ankues dhe disa subjekte që janë abuzuar nga MCA. Pra nuk është dosja që ka dërguar si kallëzim Ministria e Drejtësisë. Sa ta mbaroj pak këtë pjesën. Atëherë, çfarë ka ndodhur? Guvernatori tha që unë nuk kam konstatuar nëse ka patur ajo apo jo mashtrim financiar, ndërkohë që Ministria e Drejtësisë ka kallëzuar subjektin për mashtrim financiar dhe për shtrëngim të kushteve të kredisë. Dhe ka ndryshuar rregulloren për të kufizuar penalitetet. Kjo mas është një mas për të përshëndetur, është një mas shumë e mirë, por nëse një subjekt nuk zbaton asnjë kriter dhe ka ulur besimin, se institucionet financiare, çfarë janë institucionet besimi, ka ulur tërësisht besimin se mund t'i respektoj këto, sepse ka dalë të katëra shtyllat e kontrollit në nivelin 4, në nivelin shumë të rrezikshëm, çfarë të bën të mendosh se do të respektoj rregulloren e kufizimit në 30% të mos vendosjes së penalitetit të masës së detyrimit. Kjo është një tjetër pyetje. Pyetjet patjetër nuk duhet të jenë as për Bankën e Shqipërisë, duhet të jenë edhe për Ministrin e Drejtësisë, edhe për regjistrat përmbarimor se si janë mbajtur, edhe për çështjen e një lufte që është hapur mes lobeve të përmbarimit si të kapin treg për shkak të këtyre tarifave abuzimit. Por mendoj që duhet parë përgjegjësia të gjithëve. Ajo që ka të raportit paktën, ai që kam lexuar i vitit 2020, ajo punë që ka bërë departamenti mbikëqyrjes është një punë shumë e mirë, se po të kishte patur tolerime, mund të ishte bërë një niveli i riskut 3, dhe ajo ka qenë për para guvernatorit. E kishte guvernatori në dorë që të merrte masën nëse do e ndalte dhe do i vinte frekti abuzimi apo jo. Po, dhe në vim të argumentit tuaj edhe për ta, ndosha për ta ripërsëritur dhe njerë, nëse për ta ndarë, po themi nëse ka qenë banka në qëndrore në kushtet e pamundësis për të vepruar, kujtojmë se guvernatori tha se 90% e rasteve janë në procese përmbarimore, me vendim gjykate dhe si e tillë banka e Shqipërisë nuk ka rol në këtë fazë të procesit. Ka qenë banka e Shqipërisë e pamundur, po themi në kushtet e pamundësis për të vepruar? Sa i takon proceseve përmbarimore, pa tjetër që është një fushë e cila regulohet nga Ministria e Drejtësisë, nga dhoma kombëtare përmbaruesve gjyqësore, privat dhe shtetror, po më shumë ato që zgjedhin çështjet përmbarimin shtetror, dhe që është e rregulluar gjithashtu edhe nga gjykatat, sepse përmbaruesi përpara se të bëj kërkesën për ekzekutimin e një kolaterali apo marrjen e një shume apo bllokimin e llogarive, shkon dhe i drejtohet gjykatës për të nxjerr titullin ekzekutiv. Por ajo që ka patur në dorë guvernatori Bankës së Shqipërisë është licenca. Pra, MCA vepron sepse ka një licencë. Këtë licencë ja ka dhënë Banka e Shqipërisë. Kjo licencë që jepet duhet të plotësojë disa kritere. Kjo licencë nëse revokohet, shkel disa kritere. Nëse kemi një skemë abuzimi kaq të madh, nuk po flasim për 1-2 raste, por 17.000 raste në vitin 2020. Sa janë sot, unë nuk mund të them shifra, sepse nuk dua të bie prej abuzimeve me shifrat. Por bëhet fjalë për një portofol prej 98 milion kredish të këqia që janë shitur vetëm subjektit MCA. Po, dhe përqendruar këtu, tek po themi kjo që banka ka pasur në dorë, si e keni parë, si duhet parë vendimi i Bankës së Shqipërisë për pezullimin e licencës MCA-s? I vonuar, nuk mundet të bëhet pezullimi i licencës për dhënien e kredis, kur ke dyshime për një skem të shtrëngimit të dhënies së kredive, në shkurt të 2020-s, kallëzim i bërë nga Ministria e Drejtësisë, kjo mas merret në fund të vitit 2022, dhe më pas vëshojnë në drejtimin tjetër asaj të tjetërsimit të pronave, sekuestrimit të tyre, kryerje sa kandeve të shpejta pa vënë dieni posedusit e pronës dhe vjedhjes dhe marrjes përmes tjetërsimit të mira pasurive të qytetarëve shqiptarë që kanë qenë subjekte të kësaj skeme. Guvernatori thame shumë të drejtë që ka nevojë për ndryshimin e rregulloreve, për forcimin e ligjeve të mbrojtjes së konsumatorit, për kufizimin e penaliteteve,
Por çështjet e vënies në dieni të kreditorit në momentin e çdimit të kredis, pra banka zgjedh që ta shes kredin ku të doj pa e njoftuar kredimarsin, të gjitha këto janë shumë të vonuara. Guvernatori është në mandatin e tij të dytë në vitin e 9 të drejtimit të Bankës së Shqipërisë. Janë premtime për transparencën dhe për forcimin e kadrëve të mbrojtjes së konsumatorit që ka bërë që në seancën dëgjimore kur ka kandiduar për të parë, kur ka qenë i dekretuar për guvernator të Bankës së Shqipërisë. Të gjitha këto janë masa të vona edhe për skemën e MCA-s, sepse jemi 4 vjet pas konstatimit të parë. Pra, qershor 2020, jemi fund maj 2024. Dhe gjithsesi, kanë ardhur vonë këto propozime, po gjithsesi kemi përpara disa propozime për mbrojtjen e konsumatorit, portimin e ligj, ndryshimeve rregullative ndërmarrë nga Banka e Shqipërisë mbi vendosjen e tavaneve për penalitet dhe normat e interesit. Pyetja është, këto masa do ta rregullonin gjendjen dhe çfarë roli ka Ministria e Financave dhe ajo e drejtësisë në këtë proces? Se ju folët edhe për zgjerin e përgjegjësisë. Sa i takon përmbaruesve të cilët abuzojnë dhe vënë masa penaliteti më të larta se sa përcakton vendimi i gjykatës, apo ata përmbarues që na kanë dalë në dosjet e prokurorisë që jepnin vulën me qira, apo një përmbarues ose një noter që merr në masë 7000 veprime brenda vitit, të gjitha me subjektin MCA, ose që çon 100 kërkesa për 100 debitor brenda ditës tek e njëjta bankë, ku ka patur mundësi të lexojë të gjitha dosjet. Duhet të meren masa në heqjen e licencave, siç e përcakton edhe ligji dhe kodi procedurës civile që rregullon këtë fushë nga ana e Ministrisë së Drejtësisë. Nga ana e Ministrisë së Financave duhet parë përgjegjësia, duke qenë deri pak muaj përpara, duke qenë se Ministria e Financave ka qenë dhe ekonomisë, ka patur dhe zyrën e mbrojtjes së konsumatorit dhe duhet ta kishte trajtuar këtë çështje. Duhet ishte interesuar për këtë çështje. Sot e ka Ministria e Ekonomisë këtë çështje. Nga ana e Ministrisë së Financave duhet të garantojë gjithashtu edhe raportin e stabilitetit financiar të vendit, që është një fushë për cilën duhet të zhvillohen dialogje edhe me Bankën Qendrore, por edhe në fushën tjetër, atë të pastrimit të parave, sepse mos harrojmë që edhe niveli tjetër i riskut 4 që ishte në 2020 ishte edhe të fusha e pastrimit të parave, si të financimit të terrorizmit, ashtu edhe të pastrimit të parave të pista që kanë origjinë krimin dhe korrupsionin. Dhe nuk e dim nëse janë adresuar pran Agjencisë Inteligjencës Financiare, pran autoriteteve të drejtësisë, cilat janë gjetjet dhe çfarë është bërë me këtë fushë. Megjithatë, sa i takon kufizimit të penaliteteve është vonë. Janë mira qytetarë debitor të cilët kanë ngelur pa pronë ose që kanë paguar një detyrim disa herë më të lartë se ai që ka patur. Dhe pyetja që nëse mund ta mbyll të konkluzion është që nga e gjithë kjo skem, pra blerja e kredive të këqija nga subjekti MCA, kush ka fituar? Vetëm subjekti MCA. Janë shitur 85 milion euro kredi deri në vitin 2020, 98 milion euro, si që tha guvernatori, deri në fund të vitit 2023 në Mosgaboj, 85 milion euro, por 5.2 milion euro. Pra, kemi ullur kredit e këqija të bankat për 5.2 milion euro, 6.2% e totalit të kredive të shitura. A kanë fituar bankat tu? Jo, sepse i kanë shitur shumë lirë kredit. Ca i kanë shitur edhe me 0.5% ose me 2% të vlerës së detyrimit të mbetur. I vetmi subjekt që ka fituar është subjekti MCA. Pra, kjo skem ka funksionuar për të pasuruar një subjekt të caktuar, jo për të ulur nivelin e kredive me probleme. Se niveli kredive me probleme do të ishte ulur përmes fshirjes së kredive nga bilanci ashtu siç dhe ndodhe. Faleminderit Ola, kënaqësi. Faleminderit.